dashurisë janë gjithmonë të mirëpritura në vizionin e pasdites dhe ne sot do të jemi me një çift që kanë vendosur ceremoninë e dasmës ta realizojnë ditën e 14 shkurtit në një ceremoni që u zhvillua në fakt në bashkinë e Tiranës nga kryetari i bashkisë Erjon Veliaj. Ditën e sotme është me mua në studio Emiliano dhe Adelina Kulloli. Mirsevini. Është një histori shumë e bukur, dashuria kjo e juaj, a e thjeshtë e treguar shumë me sinqeritet patjetër sepse edhe nga mënyra se si ju jeni njohur ka qenë një histori si e shumë të rinjve të tjerë, por duke qenë se keni vendosur të celebroni atë që është ndjenja juaj në datën 14 shkurt, unduaj që këtë histori ta ndajmë pak edhe me publikun dhe pikërisht nga kjo duaj që ta nisë për treguar pak se si jeni njohur dhe më pas të tregojmë edhe si vendosur që datën 14 shkurt ta kishit ditën tuaj. Ashtu si që thatë dhe ju, në fakt, historia jonë ka nisur si në shumë historit e tjera të dashuris, ku për njohjen tonë është bërë shkas një i tretë, e cila është shoqja ime dhe për fatë të mirë, kushërira Emilianit. Gjatë kohës së studimeve në universitet, shoqja ime bëri të mundur njohjen tonë. Si fillim, ishte një shkak që Emiliani gjatë gjithë kohës shikon të fotot që shoqja hitte në Instagram, dhe kështu kishte lindur një pëlqim nga ana e tij. Më pas ka ndodhur, kemi rastisur në rrugë që jemi takuar, por si zakonisht ne vajzat jemi më të ndrojtura, nuk është se fola shumë. Po desh guximi i Emilianos. Po, guximi i Emilianos. Dhe normalisht shoqja ishte ajo që na ndihmoi dhe të takoheshim dhe të pastaj të fillon të gjithë lidhja jonë. Edhe të krijonit atë ndjesinë e bukur që u finalizua me martesën. Unë do pyes edhe Emilianon, edhe pse i tha që unë duaj që të flas më shumë Adelina, por duaj që të ndjekim një material për atë që është marrëdhënia juaj, për vendimin për të martuar në 14 shkurt dhe rikthehemi në studio. Zgjodhën ditën e Shën Valentinit për të celebruar në martesë dashurinë e tyre 5 vjeçare. Në një ceremoni të organizuar mes familjarëve dhe miqve me praninë e kryetarit të bashkisë Zotit Erjon Veliaj. I than po njëri tjetrit duke u bërë kështu bashk për gjithmonë në rrugtimin e tyre të jetës. Të takuar prej fatit 5 vite më parë, Emiliano tregon se si e kishte parë Adelinën në faqen e kushërirës së tij Facebook dhe se si nuk kishte hequr asnjëherë dorë për t'i dhënë një mundësi njohjes së tyre. Prej ati momenti, ata kanë vijuar të pandar marrëdhënien e tyre të dashuris, që si të shprehen edhe vetë, është intensive si në ditën e parë që janë takuar. Për të na rrëfyer më shumë rreth emocioneve të tyre dhe momenteve magjike të pritjes së ëmbël që do i bekojmë me një djalë. Kujtim shumë i bukur kë. Keni vetëm 2 ditë të martuar. Si ndiheni? A ka ndryshuar diçka tashmë që jeni zyrtarisht burrë grua Emiliano? Tani jo se ka ndryshuar ndaj gjë, po është përgjegjësime e madhe. Normal. Përgjegjësime e madhe, por tek ne nuk është se ka ndryshuar ndonjë gjë, sepse ne 5 vite bashkë, por 5 vite bashkëtesë të plota. Pra çdo ditë ne kemi qëndruar bashkë dhe nuk ishte kjo pjesa e martesës finalizimi, pra që ne të qëndrojmë gjithkohës bashkë. Dhe tashmë, çdo gjë e njëjtë. A ju ka sjell frikë? Ju nuk keni një moshë relativisht të madhe, tashmë ne kemi patur në studi dhe studime që tregojnë që çiftet e reja po vendosin gjithmonë e më shumë ta shtyjnë moshën e tyre. Ndaj edhe ju jeni një çift i veçantë edhe për faktin se Emiliano është 29, Adelina 24, pra nuk keni shumë të mëdhenj dhe nuk keni vendosur që ta shtyni në kohë atë që ishte njohja juaj. Ju bën kjo të keni, siç e thash, një lloj përgjegjësie për faktin që keni marrë një vendim tashmë për të qenë çift edhe pse Adelina pret edhe fëmijën e parë? Normalisht, duke qenë dhe pritja e bebushit tonë të dashur, përgjegjësia normalisht shtohet më shumë. Për të Emiliano, a ka ndryshuar diçka? Sepse besoj për meshkët përgjegjësia e të bërit prind është më e madhe. Apo? Normalisht ka ndryshuar diçka, se nuk je më i vetëm, ke diçka, ke më shumë përgjegjësi. Je më familjar, dhe ku ishim beqar, mund të rishim rrugëve, një kafe, një diçka. Po të ashtë të shkosh në rarë më shpizë. Se gjatë këtyre 5 viteve si ka qenë marrëdhënia? A ka qenë Adelina kërkuese dhe të ka vendosur ato rregullat e saj? Po tani rregulla s'mund të them, po edhe pa kërkuese, domethënë ti rëmëlem sa gjëra, domethënë. Gjithë femrat. Ju vendosit që të bënit një ceremoni e cila ishte publike. Ishte në bashkinë e Tiranës, siç e thash, një kujtim me kryetarin e bashkisë Erjon Veliaj. Si erdhi vendimi për të bërë një ceremoni që
është jo vetëm e juaj, jo vetëm e njerëzit e familjes, por me të gjithë Shqipërinë në një farë forme, sepse u bë publike për të gjithë, apo jo? Pa. Atëherë ne vendosëm si fillim ne patëm bër aplikimin, për patëm dërguar dokumentat në lidhje me celebrimin, dhe duke qenë se ishim në këto data për afërsisht, një përzjedhje e ndër çifteve nga bashkia na përzjodhën që ne të bëshim pjesë pra e këti lloj celebrimi, pra në mënyrë publike, dhe kështu ne i vendosëm, thamë pse jo, të jetë një zgjedhje e duhur dhe normalisht të mbetet gjatë në kujtimet tona, sidomos që kemi dhe bebushin, të jetë dhe një kujtim për të. Diçka e veçantë. A ishte të dy në të njëjtin mendim që duhet ta bënit publik apo pati rezerva, ndoshta Emiliano? Në fillim ishte tërheqja ime, sepse nuk doja, në fakt, por me dëshirën e Emilianos, pastaj më mbush dhe mua mendja, thash pse jo, do jetë një kujtim i bukur dhe një emocion vërtet i bukur. A u pendove apo je e lumtur që bëre një zgjedhje të tillë? Jo, as pak. Jam vërtet shumë e lumtur dhe sepse kalova disa emocione shumë të bukur. Do të pyes pak Emilianën, a pati në një këshill nga kryetari i bashkisë, një këshill në nënzë, jo atë që tha me mikrofon që ishte një mesazh për të gjithë rinjtë shqiptar? Në një këshill kështu specifike, jo, po thjesht ato që duhet lajm pjatat, siç i ka kryetarja të gjërat. A je ti tipi i tillë? Për të ndihmuar Adelinën, apo je tek versioni i maskullit shqiptar që punën duhet i bëjë nusja? Ja, ja. Nuk jemi nga një tip, do të animojmë. Adelina të ndihmon Emiliana? Po, ndodh shpesh, ndodh shpesh. Emiliana është një nga ato tipa që ka respekt ndaj femrës, përpiqet shumë, edhe prandaj është një ndër zgjedhjet e mia dhe nuk mendohem fare. Ju sot jeni bashkë dhe patjetër po prisni atë që do të jetë edhe fryti i një dashurie kaq të bukur 5-vjeçare. Unë thashë që ka qenë një ceremoni publike, patjetër ju keni patur edhe disa prej njerëzve më të afërt tuaj pjesë të kësaj ceremonie, apo jo, cilat kanë qenë komentet më të shumta, mbresat që kanë patur nga një ceremoni e cila u zhvillua në Bashkinë e Tiranës. Prindërit ishin ato të parë, të cilët ndjen kënaqësi, ato vërtet ishin të lumtur për këtë ceremoni dhe për celebrimin tonë normalisht, sepse, si që thatë dhe ju më parë, është një përgjegjësi e madhe, martesa, dhe urimet e tyre nga më të ndryshme dhe nga më të mirat. Ti sot pret një fëmijë, keni parë gjinin e bebit? Po. Është? Është djalë. Djalë. A jeni të lumtur për këtë fakt? Shumë. Adelina ka dashur vajzë, më duket. Me thënë të drejtën, është mirë, thjesht të jetë një fëmijë i shëndetshëm dhe ka rëndësi gjenia. Nuk kemi pas pretendime, që thënë. Ne urojmë shumë që të vijë shëndetshëm dhe ti të kesh sigurisht një shtazani të mbarë, sepse është ajo që ka shumë rëndësi. Patjetër që ju keni patur edhe vështirësitë tuaja gjatë marrëdhënies, apo ja ka patur në një moment që e kujtoni si më të vështirin në këto vite që keni qëndruar bashkë, sepse Adeline ka qenë vetëm 19 vjeçë kur është lidhur me Emilianën, apo jo. A ka patur ndoshta edhe pengesa nga familja për shkak të moshës së vogël me të cilën je lidhur me të? Pengesa nuk është se kemi pasur nga familja, sepse qysh në fillimet e lidhjes, unë mora një aprovim nga familja, pra një dakordsi nga ana e familjes, kështu që normalisht si në çdo lidhje vështirësi ka, por të ngelet ndonjë vështirësi e madhe në memorien tonë nuk është se kemi. Thjesht ka shkuar çdo gjë më së miri. Do të kuptoj diçka, sepse një nga pengesat kryesore për cilat shumë çifte vendosin ta shtynë në kohë martesën apo finalizimin e dashurisë së tyre edhe me bashkëjetesë, siç keni bërë ju, është dëshira për të patur një karrierë, për të patur një punë të suksesshme. A ka penguar kjo tek ju të dy? Nuk ka penguar, sepse gjatë gjithë kohës së lidhjes, unë kam vazhduar studimet e mia, Emiliano ndërkohë pati mbaruar studimet dhe punonte gjatë gjithë kohës, është përkushtuar ndaj punës së tij, ndërsa unë me studimet e mia dhe nuk e kam lënë as pak më një anë. Dhe tashmë i finalizoj studimet e mia, pres dhe provimin e licencës. Ti ke studuar për çfarë? Për mësuesi. Mësuesi në lëndën e gjeografisë dhe është një dëshirë e imja fëmijërore, shpresoj të bëhet realitet. Po, që të jem. Ndërsa Emiliana ka studuar për? Unë kam mbaruar për juridikun. Juridikun. E praktikon punën aktualisht, a je në punë për profesionin tënd? Jo. A e ndjeni të vështirësinë, sepse shumë të rinj kanë vështirësinë e tu angazhuarit në një punë që është në profesionin e tyre. A keni menduar ndonjëherë që Shqipëria nuk është vendi i duhur për të qëndruar, për të jetuar dhe keni menduar largimin nga vendi ynë? Shpesh e mendoj këtë situatë, është shumë e vështirë, sidomos mësuesia, sepse të bësh 6 vite
të shpenzosh kaq shumë. Dhe nuk është se kam të sigurt një vend pune, dhe shpesh e mendoj, sikur të isha në një vend tjetër, që unë të krye bachelorin, masterin, të isha kaq aftë, normalisht që do ishte një mënyrë më e mirë, një mënyrë më e lehtë për të punësuar, ndërsa këtu në Shqipëri kemi shumë vështirësi. Aktualisht Emiliano punon? Po, unë punoj shofer kamioni. A të vjen keq që je pjesë e një pune që nuk është në profesionin tënd, Emiliano? Dhe a të del ndoshta edhe për shpenzime, duke qenë se tashmë do të jeni një familje më e madhe bashkë me djalin tuaj? Nuk vjen keq, unë shoferllikun, si thonë, kemi si tip zanati, kemi nuk është në vjen keq. Jam i qetë me punën që bëj. Për momentin, nuk e di, më mbrapa. Është si pasion më së shumti. Ju keni bërë një ceremoni që ne thamë në bashkim, por më para keni patur një dasëm tjetër që ka qenë për familjarët? Normalisht si gjithë shqiptarët, kjo pjesa tradicionale nuk mungon. Kur e keni bërë dasmën tuaj? Jo atë që keni vendosur ta bëni publike edhe në bashkinë e Tiranës. Para një viti në gusht. Në fund të gushtit para një viti. Megjithatë, kjo në bashkinë e Tiranës besoj ka qenë një dasmë ndryshe, një dasmë që jo të gjithë kanë mundësinë ta provojnë. A keni bërë prova para si ka funksionuar procedura për të qenë në bashki edhe për të qenë publik? Thjesht e morëm më ndryshe, sepse ndjesia e të bërit nuse për herë të parë unë kisha kaluar atë pjesë. Por ishte më ndryshe kjo situatë. Thjesht të lirë dhe kishim dëshirë që të celebrojmë. Pra nuk ishte një protokoll që ju duhet ti përmbahesh ditë apo jo? Jo. Sa zgjati si ceremoni? Po ishin dy çifte. Ishte një tjetër i parë, ne ishte të dytët. Punë 10 minutash, bodëm edhe një pemë. Edhe bodëm një pemë në kujtim të dashurisë tonë. Dhe besoj ky ka qenë një moment emocionues dhe një kujtim shumë i bukur që keni tashmë në liçenin e Tiranës, ka qenë tema apo jo? Për ju, cila ka qenë ajo që do të mbetet si dasma nëse i ndani, sepse patjetër emocione keni patur dhe kanë qenë ceremoni të ndryshme, edhe në mënyrën se si janë zhvilluar. Kë do të cilësoni si dasmën që e keni më për zemër? Më për zemër, normalisht që ajo pjesa tradicionalitetit, duke pasur pranë të gjithë familjarët e tu, është diçka vërtet shumë e bukur, por edhe pjesa e celebrimit me kryetarin e bashkisë është një moment që nuk e harroj dot dhe e veçoj shumë. Emiliano, ka patur për ty vështirësi një moment të sikletshëm që ke kaluar në momentin që ishe përpara kryetarit të bashkisë? Po, kisha një lloj ashtu se nuk e dija se si, kur s'ke bërë ndonjëherë. Se si do shkon dhe emocionin, tjetër emocion. Madje ishte edhe fragmenti ku vetë kryetari na tha, kapni duart me njëri tjetrin, tha sepse po dridhen nga emocionet. Kishte dhe emocione, po kishte shtot, sepse edhe temperaturat kanë qenë shumë të ulta në datën 14, apo jo? Edhe pak ftohtë edhe emocione. Tashmë jeni burë e grua, pavarësisht se siç e that edhe pak më parë, keni vite që bashkëtoni me njëri tjetrin. Si ka qenë bashkëtesa? Si është të nisësh një marrëdhënie edhe në kushte që deri diku ndoshta mund të kenë qenë të vështira, siç e thatë edhe për shkak se nuk jeni në profesionet tuaja edhe për anën ekonomike. A është e vështirë? Po tani e vështirë është pak si çdo familje në Shqipëri. Po avash. Cilat janë kompromiset më të mëdha që bëni me njëri tjetër? Ndoshta Adelina për të pranuar Emilianon dhe Emiliano nga ana tjetër për Adelinën. Dhe gjërat të cilat ju është dashur ti të i kaloni në bashkëtesë ku edhe njihet më shumë partneri. Ne gjithmonë ecim atë parimin e mirëkuptimit ndaj njëri tjetrit dhe bashkëpunimit me njëri tjetrin. Duke patur këto dy si alternativa zgjedhje për bashkëtesën tonë, ka ecur më së miri, se mos na zësyri keq. Marshallah themi ne shqiptarët në këto raste. Ju, si që thati, një njohë për, është bërë më sakt, ndoshta sebeb, një shoqe, apo një kushurir e... Shoqe dhe kushurira e Emilianos, apo jo. A i keni blerë këpuca saj si që kemi ne si pas traditave tona? Normal që i keni blerë, se traditat i zbatojme. E qënë dëshmitare das mësuaj, a është ajo që ka firmosur? Ja, nuk ka qënë dëshmitare, ja. Nuk ishte. Nuk ishte, për shkak punës edhe... Orar ishte edhe pak i... Ishte i herë shumë si orar, por... Me gjitha të marrëdhënia juaj duket shumë e bukur, ju jeni shumë të vërtet në mënyrën si e tregoni dhe historinë tuaj, një histori që ka nisur në fakt nga rrjetet sociale, siç nis shumë një pjesë e madhe e historive të dashurisë në ditët e sotme. A keni një mesazh për të rinjt, për ata që kanë një dashuri të nisur herët, siç ishte edhe ajo e juaja, kur nuk kishit shumë të mëdhej në moshë dhe kishit vështirësi tuaja? Shpesh, sidomos kohët e fundit, dëgjoj shumë që
si nga ana e meshkujve, si nga ana e femrave, që tërhiqen, sepse thonë, duat të vazhdoj karrierën, duat të vazhdoj më tej, por në qoftë se je e aft, apo je e aft, normalisht që të dyja gjërat mund t'i bësh dhe mund t'i realizosh. Sa më shumë dashuri, sa më shumë një kuptim, sa më shumë bashkëpunim në një çift, atëherë marrëdhënia në çift do të shkojë më së miri. Nuk ka gjë më të bukur se familja, prandaj. Dhe normalisht pjesa e familjes. Mesazh yt për meshkujt shqiptar, të cilët besoj e kanë pak më me frikë martesën Emilian. Tani atë që e kanë me frikë, siç sa kanë provuar, është diçka, nuk është diçka që ta marrësh në fyesh, diçka e bukur, sidomos krijosh një familje, krijosh një presë një fëmijë, është diçka. Pritja e një fëmije, normalisht edhe ne ishim të dyzuar, nuk është se e kishim tamam të vendosur, por është një emocion me vete dhe një emocion vërtet shumë shumë i bukur, që çdo muaj që shkojmë dhe bëjmë ekon e bebit, ne vazhdojmë sa më shumë të na përforcohen ndjenjat dhe emocionet ndaj këtij fëmije. Dhe unë uroj që të keni jetë të lumtur bashkë, të trashëgoheni edhe një herë, sepse ju dasmën e keni bërë në gusht, por tashmë e kemi edhe publike për të gjithë. Ju falenderoj shumë që ju kisha në vizionin e pasdites për ndarë një histori kaq të bukur. Faleminderit. Shumë faleminderit, kënaqësia jona. E do shkojmë në këtë moment në publicitet dhe rikthehemi vetëm pas pak me një tjetër histori, sa të vështira që dhe të bukur.